e motra, zonjë dhe zotri, të rinjë të reja të Kallajës, qëndrestar, demokrat e demokrat, qytetar, ora e fitores për afron! Ora e ndryshimit për afron! Dita po vjen për ta larguar me votën e Kallajës dhe shqiptarve të bashkuar, njeriu që vërtet fitë me radhë e mbajti peng vendin, e shkatroi ekonominë, e përzuri lirin, i ka hirë frika në palc, e ka kuptuar dhe paniku i humbjes, e ka të merruar si askën më parë, sepse ai më shumë dhe më mirë se asnjëherë e di se me 25 prill Shqipëria fiton dhe Tirana humbë. Vlezër dhe motra, Kallaja ja ka dhënë gjithmonë tonin demokracisë. Ishte Kallaja që u ngritë para, e sakrificën e pive të saj. Ishte Kallaja që nuk u trem kur nga diktatura. Është Kallaja që ndezi fushatën tonë për ndryshim dhe fitoren e Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve. Është Kallaja që do t'i prijë fitores së gjithë Shqipërisë. Ndaj, pa durimi juaj, entuziasmi juaj, është një flakë, një vatër zjarri e shpresës që nuk e shuam dot, as shiu i bekuar që është bereqet i fitores tonë me 25 prill. Që nuk e mbyll dot, e nuk e kyç dot, as sulmi burracak i Edirames dje. Për kundra zi, jemi më të vendosur se kur, jemi më të fortë se kur, jemi më të bashkuar se kur, për t'i dhënë shqiptarve fitoren më të thellë në 30 vite. Çlirimin nga e keqja dhe hapjen e rrugës së ndryshimit. Ndryshimin që ka rëndëruar e të gjoj në zërin e nanave të Kallajës e në gjithë Shqipërisë, e të gjoj në ulimet e gjysheve dhe gjysheve tanë, e sho në syt e të rimet Kallajës. Ndryshimi është i pandalshëm, fitoria është në mesin tuaj, është në mesin tonë. Dhe vlezër e motra, ne të gjithë e dim fare mirë se një njeri vetëm i cili për 8 vite me radhë nuk ka arriti bëj që tjetër vetë se të shkaktoj plagë në trupin e familjeve shqiptare dhe ekonomisë tonë. Një njeri që 8 vite me radhë pati të gjitha pushtetet e dështoj, nuk mundet kur në asë një formë, në asë një mënyrë të ndajtë të uragan shprese. Të gjithë e dinë se vota për ndryshim, vota për fitoren e Partisë Demokratike është rruga që do të hapë punën, mirëqenjen, ekonominë, integrimin e Europian vendit, ëndrat,
atyre që e nisën rrugtimin ton për demokraci, që ne tani me fuqin e bashkimit, me ndimin e Zotit, do ta bëjmë realitet duke nisur nga fitorja e zgjedhjeve me 25 prill. Nuk ka familje shqiptare që nuk e di se pas 8 viteve të shtime edhe 4 orë janë shumë për njeriun që 8 vite premtoi dhe nuk bëri asgjë. Nuk ka njeri që nuk e di se paniku i humbjes e ka shtyr 8 veprimeve të cilat i ngjajnë vetëm vendeve diktatoriale. Na i shqiptarët arembane kuptojnë se të djelen do t'i japin përgjigje një pytje të vetme. Edhe 4 vite të tjera, si këto 8 që kaluam, me Shqiprinë izoluar nga bashkimi Europian, me ekonomi në kriz, me të rinë që largohen, me nënat dhe babalarat me zemrat e qara, me ekonomi në kolaps, apo bashkë për ndryshim që Shqipria dhe Kavaja të fitoj dhe çdo familje të fitoj. Kjo është zgjedhja që ndodhet para nesh. Da e duat ju pyes, nëse duat që Shqipria të esë për para, atëherë ditën e djenë masivisht në kutit e votimit votojmë numrin për nëna tona që nga ka rritur me sakrifica, për nëna që nuk duan që tjemë të Kavajës, rinia mrekullush me Kavajës, të shkojnë dhe emigracionin, por tjetoj e të punoj këtu, të tjenër votojmë numrin për Kavajën e shpresës, të ndryshimin, të zhvillimin, të punësimin, të fermerve me miqenje, të turizmit, votojmë numrin për të hapur bashkë rrugën e mbyllur këto 8 vite, dhe të Shqipërisë gjithë Europa, votojmë numrin për të bërë të mundur edhe njëherë që Shqipëria dhe Shqiptarët njësoj si atëherë kur Kavaja i priu varganit demokracisë dhe lirisë të qëtirojnë nga kjo angth dhe bashkë vlezë dhe motra të gjithë bashkë të aqojnë vendin antar të bashkimit Europian me dignitet, me demokraci, me drejtësi. Votojmë numrin, cilin, edhe njëherë, në përndryshimin, bashkë përndryshimin, Kavaja fiton, Shqipëria fiton.